Kufizimet e reja të Covidit hyjnë në fuqi në disa shtete amerikane, ndërsa virusi po përhapet në nivele rekord. Në Kaliforni, guvernatori tha se do të frenoj përkohësisht rihapjen e ekonomisë dhe po shqyrton vendosjen në një ndalim qarkullimi në këtë shtet. Rastet e përditshme në shtetin e Kalifornisë janë dyfishuar vetëm në 10 ditët e fundit. Kjo është thjesht rritja më e shpejtë që Kalifornia ka parë që nga fillimi i pandemisë. Kryetari i bashkisë së Los Angelesit po u kërkon banorëve të shmangin udhëtimet për 2-3 javë të ardhshme. Mos udhëtoni tek familjarët në qytete tjera dhe mos prisni të tjerët nëse është e mundur. Në Iowa, guvernatorja ndryshoi çastin duke lëshuar urdhër që bën të detyrueshëm përdorimin e maskave. Kam frikë se rastet me simptoma të lehta rritën vetbesimin e banorëve. Në New Jersey nuk lejohet grumbullimi më shumë se 10 personave në mjedise të mbyllura. Në ndërtesa shtetërore në Oklahoma, maskat janë të detyrueshme, ndërsa restorantet nga entja duhet të mbyllen në ora 11 të mbrëmjes. Oklahoma nuk është e vetme, qytetet të mëdha të vogla, bregu perëndimor dhe ajlindor po shohin rritje të rasteve. SBA po regjistron afër 125.000 infeksione të reja çdo ditë, ndërsa numri i viktimave po i afrohet një çerek milioni. Por këto ditë ka pasur edhe lajme premtuese për vaksinën. Moderna është kompania e dytë farmaceutike që njofton se vaksina e tyre është 90% e efektshme. Megjithëse është më e shtrenjtë, vaksina e Modernës, ndryshe nga ajo e Pfizer, mund të ruhet në temperaturë të rregullt frigoriferit duke lehtësuar shpërndarjen. Vaksina mund të jetë gati për disa njerëz qysh muajin e ardhshëm. Kompanitë janë vigjilente për ruajtjen e integritetit të procesit të provave klinike. Kur bëhet fjalë për vaksinën, nuk duket se janë ngutur e kanë shkelur standardet, thot mjeku John Braunstein.